Maliqi, një qytet i vogël pranë Korçës, qyteti ka një moshë të re mbi 50 vjeçare, i ngritur pas tharjes së Kënetës me të njëjtin emër në vitet 50. Në Shqipëri, qyteti Maliqi lulëzoi në vitin 1951 fal fabrikës së panxhashëqerit, ndërtuar me ndihmën e Bashkimit Sovjetik. Popullsia e përgjithshme është 7696 banor. Por më interesante është fakti që tashmë skuadra e futbollit gjendet në kategorinë e parë, në një kategori ku nuk janë ekipet më me emër të futbollit shqiptar. Presidenti i ekipit është Gëzim Topçiu, i cili është edhe kryetari i Bashkisë së Maliqit. Ai ka bërë një punë të madhe për ta ngjitur klubin në këto nivele. Jemi jashtë studiove të Hora News dhe flasim edhe për futbollin, i cili nuk është vetëm Tiranë, por zhvillohet edhe në Maliq. Për parë ekipi tashmë është në kategorinë e parë, duke shkruar historinë. Natyrisht për këtë sukses janë dhjetë futbollistët, trajnerët, njerëzit, por edhe njëri që ka mbështetur shumë futbollin në Maliq. Futbolli këtu duket që ka histori, megjithatë gjenerata ka luajtur futboll, tashmë janë kategorinë e parë dhe inspirohen pikërisht nga këto figura. Në fakt, qyteti Maliqit ka patur histori në futboll prej vitesh, po të shikosh edhe në këto stenda që kemi këtu pranë stadiumit të qytetit Maliqit, që nga vitet 67 në vazhdim kemi stenda të futbollistëve që kalojnë ndër vit. Gjitha stenda tregojnë një histori të futbollit maliqar, e kanë nxjerrë edhe futbollistë me emër, siç u thash pak më parë, që nga Glibert Rapo, Turi Hoxha, Gonejaçe, pse mos themi që Maliqi, Ibro kanë qenë këtu futbollist, edhe futbollist që kanë luajtur me kombëtare shqiptare, patjetër me ekipin e Skënderbeut të Korçës. E sot patjetër që janë ndërthurur brezat, janë ndërthurur lojtarët. Këtu vim të kohët moderne. Edhe nga foto duket, që kanë ndryshuar lojtarët, veshja, stili, patjetër ka lojtur, kanë ndryshuar e po, në fund fundit për futbol flasim dhe këtu, me gjithse edhe ato fotografi edhe pse ishim bardhezi, tregojnë që futbolli ka qenë ndër vite, ja këtu, për Maliqin, jemi... këtu është sezoni fundit kërë jemi shpalur në kategorit parë, është janë ekipi lojtarët e sezonit fundit futbolistik, të cilët janë shpallur kampion edhe janë pjesë të ekipit pjesëmarrës kategorinë e parë të Federatës Shqiptare të Futbollit. Okay. Kemi edhe stenda të tjera. Të pa imagjinueshmen e keni bërë të imagjinueshme. Në fakt e kanë bërë futbolistët, e ka bërë stafi teknik atë që Maliqi këtë sezon luan kategorinë e parë. Është kënaqësi jo vetëm për mua, po për gjithë qytetarët, për gjithë banorët që për herë të parë një ekip modest të themi në një qytet të vogël luan në kategorinë e parë, një kategori e rëndësishme e futbollit shqiptar që do të thotë që edhe ne kemi merituar prej vitesh për të luajtur në këtë kategori, pavarësisht pengesave, vështirësive. Jemi të kënaqur aty ku luajmë, ndaj dhe duam të jemi me dinjitet në këtë kategori. Janë shumë qytete të rëndësishme, si Lezhë që do të jenë në këtë kategori, si Berati, si Gjirokastër ose Vlora, që cila flamurtari i madh i Barcelonës që mundte, është një kategori më poshtë se ju. Absolutisht është diçka shumë e madhe kjo që keni arritur, për te modesti suaj. Po, është e vërtetë, po e rëndësishme është që ne këtë pjesëmarrje në kategoritë parë ta përfaqësojmë denjësisht, të qëndrojmë këtu me dinjitet dhe të qëndrojmë në mes të tabelës klasifikimit, kjo është edhe objektivi jonë, dhe besojmë që stafi teknik, futbolistët, do ta rrinë këtë me punë, me vullnetë, ndaj dhe do të kenë mbështetjen maksimale të Bashkisë Maliqi. Një bashkie vogël me një futboll të madh tashmë, sa e keni ju të vështirë kur përballeni me bashki të tjera që kanë potenciale biznese të mëdha që të arrin diçka të tillë. Ju do të keni diçka speciale që të bëni këtë, o mirë menaxhim, o përkushtim, o shumë punë, o ke gjetë njerëzit e duhur. Ç'a ndodh? Po do pak nga të gjitha. Në fund fundit do njerëz me zemër, do futbollistë të cilët luftojnë për atë cilën kanë arritur dhe besoj që duke ndërthurë të gjithë këta elementë, stafin, futbollistët, bashkinë, të gjithë ata që mendojnë që me zemër mund të arrihet kjo ky qëllimi për bashkët për të qëndruar në një kategori superiore, po e quajmë kategorinë e parë, për të mirën e qytetit, për atë që dua të arrijnë këta në kuadrin e futbollit dhe sportit.
Besojmë se do të qëndrojmë dhe e kemi merituar atë që ata kanë arritur ndër vite, e kanë kërkuar ndër vite dhe herë parë që e kanë arritur këtë objektiv. Çfarë është futbolli në Maliq? I vetmi aktivitet që ne realizojmë në këtë qytet është futbolli, ndaj edhe sytë të gjithë qytetarëve, jo vetëm të sportazhëve, jo vetëm të tifozëve, qëndrojnë tek ky ekip, tek ta lojtarë të cilët po e përfaqësojnë me dinjitet këtë qytet. Okej, Gëzim Topçiu, mbiemri Topçiu lidh me futbollist Dinamos, me disa emra që kanë lidhje me futbollin, është e vërtetë? Është e vërtetë. Janë pjesë të gjakut tim, të familjes time, po kjo nuk besoj se ka drejt për drejt ndikim tek ajo që ne kemi arritur në Maliq. Megjithatë, le ta themi që edhe dashamirësia ime për futbollin ka një zanafill tek këta elementë të cilët kanë bërë emër në futbollin shqiptar. Mbarojnë ambicjet e Maliqit deri në kategorinë e parë apo të ndërroshësh pa lek? Po të shikosh më tej nuk është gabim. Ndaj, letë synojmë për më të mirë në mundshëm. Kjo fush dhe të ketë standartet e gjërësirës, gjatësis, që tjetë edhe në të ardhmen, që të ketë projekt për të ardhmen. Për mbush gjithë kushet që Federata Shqiptare e Futbollit përfaqëson për fushat, ne po mendojmë të realizojmë dhe shtimin e shkallëve të stadiumit, dhomat e zhveshjes, tribunën. Janë disa elemente që na detyrojnë ne për ta realizuar në një kohë sa më të parë. Okej. Ekipi vogël pranë Korçës stërvitesh atje ka pak Skënderbe brenda këtu. Shiko, Skënderbeu është fjalë e madhe për futbollin dhe ne nuk kemi xheloz që të kemi pjesë dhe Skënderbeut që edhe Maliqi tec pozitivisht për futbollin shqiptar. Të patur brënda dhe pjesë të nërvelë. Një dit ka qenë komplet ndryshe në stërvitjen e Maliqit, ku takohesh me personazhi që kanë bërë një pun të jashtëzakonshme, që ekipi të jetë këtu. Maliqi në kategorinë e parë ka një domethënie shumë të madhe, është një pun më shumë se 2 vjeçare, një pun e palodhur, nga stafi, nga lojtarët, e gëshetuar edhe me presidencën, që bërit mundur ose bërit mundësimin e Maliqit në kategorinë e parë. Ka 2 vjetë që ekipi Maliqit funksionon në më të mirën e mundshme përsa i përket përgatitjes dhe për post kësaj, gjëja më rëndësishme është që mbështetja e presidencës për pjesën e pagesave dhe për pjesët e tjera financiare ka qenë në mënyrën më korekte. Ekipi Maliqit i dërësi të tyrë që të bëjë një punë shumë mirë më të madhe, shumë mirë më të fuqishme se sa puna që ka bërë në kategorinë e dytë, me qëllim që të rezistojë presionit dhe tensionit të kategorisë parë, të arrijë qëllimin, qëndrimin në kategorinë e parë. Tashmë gjendet në një kategori që për herë të parë ekipi juaj Maliqit po prezantohet. Është e vërtet, jemi duke zhvilluar seancën e radhës dhe jemi për herë të parë në kategorinë e parë. Një punë e madhe, duke sakrifikuar shumë vite në kategorinë e dytë, me falë mbështetjes të kryetarit të bashkisë që nuk na ka munguar deri tani, po dhe me punën e të gjithëve të stafit, në krye me drejtorin sportiv, Nestin, ne, çunat, të gjithë kemi bërë një punë të mrekullueshme që kemi arritur deri këtu dhe tani shpresojmë që të përfaqësohemi sa më densisht. Absolutisht nuk ka qenë lehtë që të arrini deri këtu. Jo, për disa vite ne jemi përpjekur, ekipi është sezoni i 6 që është krijuar në bas një pushimi nga bashkia për munges fondesh. Në 2-3 vitet e para është formuar ekipi, është formatuar dhe pastaj është filluar të kërkojnë rezultate. Në gjithmonë ekipi ka qenë në ato vendet e para, jemi djegur para një viti se të ngjiteshim në finale në thjesht në minutën e 94. Edhe pas taj më mbrapa, ja kemi dalim të parët në grupe edhe për të ngjitur në këtë ngjitje historike për ta përfaqësuar qytetin dhe ekipin. Me jetë unë do thoja që ju gjendeni në situata tashmë në një kategori tjetër, vështirësitë janë shtuar, ambienti mbase i panjohur për ju ende? Ambienti mund të jetë i panjohur për emrin e ekipit, por për pjesën ndërmuese të lojtarëve që e përbëjnë ekipin, kanë luajtur në kategorinë e parë, janë përfaqësuar në kategorinë e parë. Megjithatë, situatat janë të reja, cilësia është më e madhe, futbolli është i luajtur në fushë dhe jo në ato problemet që ka zakonisht kategoria e dytë.
Ne po punojmë fort që t'ja dalim edhe synimi jonë është që të mbetemi në këtë kategori dhe mos jemi kalimtar. Erjon Beqiraj, ndihmës trajner, ju gjendeni në një ambient të ri, në një ekip i cili tani ka ardhur kategorinë e parë, përsërisit janë të mëdha. Zakonisht ndihmës trajner punojnë tërë ditën me ekipin. Si e shikoni ju adaptimin në kategorinë më sipër? Tani kategoria e parë është e vështirë, dihet, sidomos kur ngjitesh edhe nga një kategori më inferiore, siç është kategoria e dytë. Vështirësitë janë të mëdha, por mendoj që me grupin që kemi do t'i arrijmë qëllimin që ne kemi për mbijetesë. Edhe pse është, thash, është shumë e vështirë sepse siç e din formulën është bien shumë ekipe. Po. Por mendoj që ne i kemi të gjitha cilësitë që të mbijetojmë në kategorinë e parë. Deri tani në këto 4 ndeshje që janë luajtur, të janë shprehur aty ku ne duam dhe ku presim, po, që i njohim cilësitë se kemi rreth 2-3 vjet që punojmë me këtë grup. Me 2-3 lëvizje. Mendoj që ndeshjet në vazhdim edhe ata që te tani kanë pasur, si ta thuash, një ngerç psikologjik nga kjo kategori, do shprehen aty ku duam ne. Ka pak Skënderbeu këtu brenda ekipi. Po thuaj se të gjithë lojtarët kanë dalë nga akademia këtu e Skënderbeu. Dhe mendoj se ka. Dhe kjo ndikon. Dhe kjo ndikon. Plus ambienti që ne jemi edhe stërvitjen edhe ndeshjet po i zhvillojmë në qytetin e Korçës. Mendoj se ndjen komplet korçar. Edhe pjesë e Skënderbeut. Ju jeni sulmuar stopin rrjet, sa e vështirë është të çosh këtë kategori? Faktikisht po flas në kategorinë dytë ishte pak më thjeshtë, niveli është pak më i dobët në poshtë. Kurse në kategorinë parë është që pak më vështirë. Do të çike më shumë punë, edhe sakrificë qoftë nga ana ime, qoftë edhe nga ekipi për të ndarë përpara. Megjithëse objektivi është që të qëndrojmë në këtë kategori. Sa e mundshme është kjo për të realizuar? Faktikisht formula këtë vit është që janë të gjitha në një grup, është e vështirë, si jemi realist. Por me që po shikojmë, diferencat janë të vogla midis ekipeve, qoftë me këto që jemi të përballur në kampionat apo në miqësore. Është e vështirë, po objektivi kryesor i ekipit Malishit është të qëndrojnë në fotografi. Okej, megjithatë i keni parë kundërshtarët, i keni parë ekipet e tjera, kanë potenciale, kanë blerje. Si e krahasoni veten me këto ekipe që janë në këtë kategori? Më thash, diferencat ne kemi luajtur me ekipe që qoftë Lushin, qoftë Apollonin, që janë ekipe që mbas e pretendojnë për të dalë. Thash, janë diferencat të vogla. Ne thash, kemi në mes të hartë për të mos rrezikuar për të rënë këtu vetë. Do të thënë e prashtoni rënën. Rënën jo, për këtë nuk rrezikojmë. Me jetë kush është, le të themi, kuarteti, 3-4 lojtarët kryesor, duke i thënë pak edhe me emra, që janë ekip që kanë eksperiencën, kanë atë inspirimin, frymëzimin që ndihmojnë edhe këta lojtarë të rinj që të integrohen. Patjetër. Këtu ka disa lojtarë, mbase edhe mund të jenë të rinj në moshë, por kanë atë pjesën e pikurisë në lojë që ndihmojnë lojtarët, duke filluar nga porta, nga portieri Lamellari. Në mbrojtje kemi Reshdin që ka pjesë edhe moshë që është i pjekur. Kemi potencial shumë të madh me Rapon, me Kra, që është nga them që mund të jenë nga lojtarët më të mirë në kategorinë e parë, po pse mund të luajë nga mezi e poshtë në ekipin e Superligë. E Ivani, Kame, ka lojtarë domethënë që bën diferencë. Nga të rinjtë? Nga të rinjtë, them me sushorë që Leshi që me pak punë mund të jetë lojtarë që do bëjë diferencë në vitet e parë. Një fjallë që do t'i jepi, një mesaj që do t'i jepi ekipit nga emisioni? Se mos do zojmë asnjëherë, lufta është e fortë, dhe në fund, objektivi është nëse i arritur. Daniel, ju jeni njeriu që kërkon her pas here t'ulësh çepenat e portës, apo jo? E kërkoj gjithmonë t'ulë çepenat e portës, për të mbajtur ekipin në rezultatin, më thënë, në mos pëstojmë dhe ekipit jetë gjithmonë në loj për të synuar fitore. Okej, në kategorinë e parë sa gola ke pësuar? Me thënë të drejtën, deri tani kam pësuar 6 gola në 4 ndeshje, janë shumë, por duhet theksuar që ekipi jonë është një ekip rishtas i futur në kategorinë e parë, për herë të parë në histori, çunat e kanë shumë të vështirë, na duhet pak kohë për t'u ambientuar, dhe mendoj që me kalimin e kohës, gjithçka do vëjë drejt përmirësimit. A kjo ndonjë që mund ta evitojë në një gol?
Me thënë të drejtën, kategorinë e parë. Mbase emri na penalizon pak, po ekipi ka luajtur shumë të mirë, të cilët kanë luajtur në Superligë dhe kategorinë e parë dhe besoj se grupi do ta dalë mbank këtë vit. Kryesoria është të mbijetojmë pastaj vitet e tjera do shohim çfarë do bëjmë. Siç e tha, emri? Dario. Dario, okay. Dario Kame. Po, sulmues. Po. Për sa e vështirë është kur ju luni të dy në ekip, që ti se duket sikur po njëri në pjesë pa, njëri pjesë dytë. Jo dy për njerë? Jo të dy për njerë. Okay. Ka ndodhur në njerë? Me të rinjë të dikut deri po, një dy e. Po të më thënë ju nga tronin. Sekret dhe lojës, si në zirin gjitha. A, e koptaj, e koptaj. Do të qëndroni me Maliqin? Po, deri tani po, deri në fundë kontratës, po do të respektojmë fundin e kontratës. Maliqi pasaj të shojmë, po besoj se dorim. Ekipi është shumë i mirë, çunat janë shumë mirë, ne kemi një grup që po thoj se kemi 70 vjet lozim bashkë, ve kategori të dytë kemi lojtë, Super League janë 4-5 çuna që kanë lojtë, dhe kategori të parë kemi qenë 7 çuna bashkë, kemi lozur të ekipi dhe voli, tani jemi këtu. Besoj se ekipi do qëndroj, e di që është shumë e vështirë, sepse ekipet e tjera janë të gjitha po thoj se me emër, kanë dhe eksperiencën, nuk e kemi eksperiencën me këtë ekip, por grupi është shumë mirë. S'kisha intervistuar në njërë binjak të futbolit, që atë ndodhe, dy në një ekip, kush me i mirë? Unë them që Mare është mirë, sëmë. Dario është mirë. Mirë, falenderit dy, falenderit, jeni mirë, sukses. Por edhe legjenda e portës Jani Kaçi, që shkruajti historinë me Skënderbeun, Partizanin dhe ekipin kombëtar, flet për suksesin e Maliqit. E Kaçi, Maliqi, një ekip i ri në kategorinë e parë, duke sigur ka pak Skënderbeu brenda. Juve e mirë thotë që Maliqi po, ka Skënderbeu. Po, Maliqi ka dhe Maliqare. Historikisht, në qytetin e Korçës, unë kam qenë trajner që në vitet 85, dhe nuk është kuptuar skuadra e Skënderbeut pa Maliqare. Këtu mund përmendim të madhin Genci Ibro, Libert Rapon, Agron Jaqen, edhe shumë të tjera. Edhe sot, po që është në ekipi që unë drejtoj, 19 qarë, ka shumë Maliqare. Dhe janë Maliqare të spikator, të talentuar. Kështu që kemi një lidhje organike, Maliqi me i sotëm, me unën të mëdhit në Skënderbeut. Dhe mua mbet qefi, basi dhe trajneri, edhe autoritetet e tjene me Maliqi janë miqtë e mi, dhe unë jam shumë i përkushtuar për të ndihmuar ata, ashtu si dhe ata mua më respektojnë. Qa shanse shkanë që të gjendrojnë në këtë kategori dhe të bëjnë më mirë? Brënda ekipi Maliqi ka lojtarë të mirë, të spikatur, po duhet që të përshtatem me këtë loj kategorie, nuk është e letë të përshtatesh, duhet kohë të përshtatem, pëtëm që ata do përshtatem dhe do vinë të rritin cilësin e tyre dhe rezultatet e tyre dhe them që mundet të mbeten këtë dyrë sepse ka lojtarë të spikatur. Maliqi ka një rrugë shumë të vështirë para, pasi historia që përballet ka nivel vështirësie me kundërshtar të fort, por Maliqi ka pak Skënderbeu brënda, pak Aron kampionësh dhe pse jo, ky element mund të ndikoj që ekipi mos të qëndroj këtu, por të eci më shumë. Historia e Maliqit është vërtet e veçantë.